Mitrovica është një ndër qytetet më të vjetra të Kosovës, e cila veçohet për lagjet e vjetra si dhe mënyrën e jetesës dikur. Ky vendbanim në të kaluarën e tij historike njihet si lokalitet neolitik, antik, mesjetar e tjerë. Nasër Hajdari, drejtori Qendrës së Kulturës Recep Mitrovica, tregon për rëndësinë e Mitrovicës si dhe numrin e lagjeve dikur. Fakti marzhi pari Mitrovicës se paracitet është ky imazh i një ulpërshusi austriak. Fakt Mitrovicën edhe në atë kohë kanë vizitu shumë ulpërshusi, në mesin e tyne edhe Arnold van Harpy, 1459, edhe i referohet ky ulpërshkues gjerman me emrin Mitrix. Edhe qyteti Mitrovicës si kasab, ka pas edhe ulpërshkues si Tanzame Vlaçi Levi edhe qirë, në thonë një të në kohë e kanë përshkues Mitrovicën herë si kasab, herë si treg, ose herë si qytet. Një ndër lagjet e para dhe të vjetra është lagja Isabek, e ndërtuar në mes të lumenjeve Ibër dhe Lushta. Mitrovica si qytet ose si kasab orientale është themelu në vitin 1462. Fillimisht lagja e parë është ndërtuar thotë në hapësirën ku jemi tash, sheshin Adem Jashari. Periudhën osmane kanë qenë karakteristike me u ndërtu objektet publike, qoftë xhamia, paltore islame, qoftë medrese apo hamame, ashtu ka ndodhur edhe në qytetin e Mitrovicës. Një general ose komandant i ushtrisë osmane për pjesën e Bosnës, i quajtur Isabek, ka ndërtu disa objekte, fillimisht që kanë qenë si piknisje e qytetit Mitrovicës. Është ndërtu xhamia Isabek, lokacioni ku ndodhim ne tash, është ndërtu më pastaj medreseja Isabek, prapë me njëjtin emër, në emër të këtij komandanti të ushtrisë osmane që ka qenë për zonën e Bosnës. Hamami i vjetër dhe sa kulla ma vonë dhe tregu. Kretë këj kompleks i ndërtimi ose i objekte publike është shujt Isabek. Për ata, fillon edhe lagja e parë mu, si me tha mu banu rrëftin e objekte, edhe lagja e parë ka qenë ose është shujt Isabek. Lagja Isabek ka qenë lagja kryesore e Mitrovicës për shkak të monumenteve të ndryshme dhe të rëndësishme për kohën. Isabek ka pas 66 shtëpi, 28 kanë qenë krishtera, 38 kanë qenë muslimane, do më thonë musliman sa po konvertuar, edhe deri në vitin 1877 ka qenë pjesë e Bosnës Mitrovica. Me themelimin e vilajetit Kosovës, atër pjesë e Mitrovicës bashkohet me Prishtinë, ose kazanë e Prishtinës, që kanë qenë pjesë vilajetit Kosovës që nga vitin 1877 deri në vitin 1912, kur ka ekzistu vilajeti Kosovës. Një lagje tjetër më rëndësi është edhe ajo e Boshnjakve, e cila u formua në vitin 1878 nga banorët e shpërngulur të Bosnjës dhe Hercegovinës. Pa në shekullin e 19, kur fillojnë kryengritje të ndryshme në Bosnë, atëherë shpërngulen muslimanët e Bosnës në drejtim Mitrovicës. Arsyeja pse janë shpërngulur në drejtim Mitrovicës kanë qenë, si më thon, disa arsye. Fillimisht se popullsia e Mitrovicës në atë kohë, shekullin e 19, i ka taku besimit të islam, edhe për arsye janë ardhur muslimanët e Bosnës në vendos Mitrovicë. Ata janë vendos afër urës së Ibrit ose afër lumit e Ibrit, kanë ndërtu fillimisht faltoren e tyre në xhamin e Ibrit, e më pas taj edhe mahallën e tyre. Aktualisht, edhe së da saj dite, njëhet si mahalla e Boshnjakëve, si lagja e Boshnjakëve. Shihet ura e drojt e Ibrit, që është e vërteta kjo ur ka ndru disa herë, përmenet në për dokumentet të ndryshme që ekziston që nga shekulli i 18, mirë po pamja është e fillimit shekullit 20. Në foto shihet lagja e Boshnjakëve, si edhe xhamia e Boshnjakëve. Do thotë edhe xhamia edhe lagja janë ndërtuar pe komunitetit Boshnjak, që janë shpërngul pe Hercegovinë në vitin 1878, edhe janë vendosur këtë zonë. Tash nga kjo lagje, e që ka qenë lagje shumë e rëndësishme e qytetit, nuk ka mbet asgjë. As pe objekte publike, as pe shpive ndryshme, po as xhamia që është ndërtu në atë periudhë, do thotë as ajo nuk ekziston më. Fatkeqësisht, sepse është djeg në luftën e fundit, luftën e vitit 1999. Vendbanim tjetër i njohur ishte edhe Kërvesh Mahalla, e formuar po ashtu nga shqiptarët e larguar nga Sanxhaku i Nishit pas vitit 1878. Ka qenë edhe lagja e Kërveshve,
që është formu pej muhaxherëve të ardhur nga Toplica, nga zona e Toplicës së Nishit. Lagja e kërveshve ka marë emërtimin ashtu si mas vend banimit kërvesh që ka qenë do të thëtë në zonën e Nishit. Lagja tjetër ka qenë lagja Hamidije që është themelu rreth kazernës Hamidije mbaj. Në thëtë është shujt Hamidije për shkak Sultan Abdul Hamidit të dytë që ka qenë sultani perandërisë Osmanë në atë periudë. Të ikurit nga Sanxhaku i Nishit që më vendosë në thëtë në shpatijet e bajrit, rëfësaj kazeme, e ka ndërtu gjamin e tyne, lagjen e tyne, edhe lagja e tyne rëshuj. Lagja Hamidije, gjithashtu edhe gjaminja që ka qenë ndërtimi vitit 1881, rëshujt Hamidije, po edhe kazema së Litali është Arak, jënë rëshujt Hamidije. Lagja tjetër që ka qenë shumë rëndësishme në qytetin Mitrovicës, ka qenë edhe lagja e Epërme, në popull është një me emrin Gornje Mahala, në termin serbë, dhe të Gornje Mahala, se Gornje Mahala të është qytetin njohen. Kjo lagja është rritë, dhe të të prej gjamis Isa Beg të ashtë është, ose gjamis Zalën, popull si njët, edhe e ka përshri këtë zonën rrët gjamis të Agje Veselit. Është e veçan të kësaj lagje, se në këtë lagje ka njëtu, dhe të zona të Kosovë, që zona të Shales, që zona të Drenisës, po ka pasur disa familje qerkeze që kanë jetu këto zona. Paka shumë këto ishin lagjet kryesore qytetit Mitrovicës. Një fazë që e të rëndësishme asaj periude ishte edhe ndërtimi i Hekurudhës, e cila ka lidhur Selanikun me Shkupin dhe Mitrovicën. Mitrovica në atë periudë ka qenë stacioni i fundit hekurudhor, edhe paraqitet këtë imazh. Do thotë është imazh i vitit 1900, kurse Hekurudha është ndërtim i vitit 1873. Në atë kohë do thotë ka qenë stacion i fundit hekurudhor Mitrovica, edhe kur ndërtohet kjo Hekurudhë nga kompania franceze, atëherë numri i popullsisë dyfishohet në atë kohë në qytet. Kjo foto është njëna prej fotove që paraqet qarshin e madhe. Në fakt është foto që i takon vitit 1916. 1916 në luftën e parë botënore, Mitrovica ishte pjesë e zonës Austro-Hungareze. Austro-Hungaria pushton nësët Mitrovicën edhe shien disa oficer të shtrisë Austro-Hungareze për kërën këtë zonë, zonën e qarshisë madhët Mitrovicës që ka bo lidhën nësët mes lagjës Isabek dhe lagjës Hamidije ose bajrit sëtën. Është pikrish vendi njëjtë këndodhën një sëtë. Mitrovica e sotme ka pamje krejt tjetër për shkak të rënimit të monumenteve të cilat ishin pjesë e lagjeve të këtij vend banimi. Sheshi ka ndru disa herë, fillimisht është shkatru gjamija që e pon foto, e ma vonë do të thëtë edhe këto objekte qira që kam shpëtu, qoftë sat kula, medrese dhe objekte qira publike të asoj periudës, që i këtë të asëmëlejtë, jënë rënu në vitin 1944, ku ka nërë dhe të në fund, vitin 1944, ku ka nërë komunista në pështet, atër i kanë rënu. Këtë kjo zonë është, që me thonë, është... Kanë ndryshua, është transformu disa herë, fillimisht është bo parku i brendshëm i qytetit, e ma pas edhe sheshi, aksu paka shumë me këtë pamje që sëde ka. Me kalimin e viteve, imazhi i dikurshëm i lagjeve, shtëpive si dhe monumenteve të vjetra është zëvendësuar me ndërtime të reja duke ju përshtatur rrethanave të kohës së sotme.